Pas rikualifikimit urban, zona e njohur si tregu qam në Tiran do të kthehet në pedonale, ndërsa rruga do të mbulohet nga një tend unifikuese. Kështu u shpres sot kryebashkiaku Erjon Veliaj në përfundim të rekonstruksionit të rrugve Shyqyri Bërxolli dhe Reshit Çollaku, rekonstruksion i cili, siç u shpreh Veliaj, rrit vlerën për këtë zonë. Besoj që për secilin që bën tregti këtu ose ka shtëpi këtu, ka sot një vlerë më të lartë, edhe fal këtij investimi. Ne do të kalojmë në një fazë të dytë ku duam që të vendosim një tent në të gjithë rrugën që përshkruhet nga Tregu Çam, edhe për faktin se duam ta kthejmë në afatgjat në një rrugë pedonale ku të gjithë ata që duan të marrin shërbime, të gjithë ata që duan të blejnë, të gjithë ata që duan të shesin, të kenë mundësi që të paktën gjatë orëve ditës nga mëngjesi deri darkën vonë, zona të jetë totalisht pedonale. Velia i shtoi se puna do të vijojë edhe me ndërhyrje në rrugë të tjera për t'i dhënë njësisë 10 një pamje të re. Kjo njësia 10 që është dhe në zemër të Tiranës, tjetë një ftyrë dinjitoze e Tiranës dhe jo të kemi vedem një qëndër të bukur dhe pastaj sa kalon qëndrën gjërat amortizohen, po të kemi tjetë një cilësi si këtu në lagjit e brëndshme Tiranës, ashtu si që kemi edhe në sheshin kryesor të Tiranës. Projekti i zbatuar nga Bashkia Tiranë konstaton ndërtimin dhe rekonstruksionin e rrugve, përfshi kanalizimet, linjat rezervë dhe elektrotelefoni, ujësielës e të tjerë. Gjithashtu, pjesë e punimeve ishte dhe pajisja me sinjalistikën e duhur si dhe vendosja e ndriçimit.